Ka në veprën e shtatë, unë kam patuar një letër këndim goxha të rëndësishëm midis vetë Mitat Frashit dhe Avni Rustemi. Dhe kur del nga burgu Avni Rustemi me përpjeket të Mitat Frashit, dhe të tjerë së përjashtohet edhe qeveria shqiptare, janë ato letrat e falënderimit të Avni Rustemi ndaj Mitat Frashit. Këtu Mitat Frashit nuk mbronte personalisht Avni Rustemi, po mbronte personalitetin e shqiptarit, përpjekjen e shqiptarit për të dënuar të gjithë ata që trajtojnë çështjen shqiptare me radhë. Dhe unë mendoj që ka bërë mirë. Sa për të sqaruar, pra ka pasur një ndërlidhje midis Mitat Frashit dhe Avni Rustemit. Niko? Po, jo, ta përfundoj.